Kur Mario. Super Mario. Kemi pas shumë lojna. Për shembull lokali Mitrovici ka pas dikur rreth 40 video lojra. Prej më të njohur në lojra më të njohur në kon Out of Run, Out Run i thëshin shqiptar shpejt me Kerr, me Ferrari. U kon njohuni me femnën e vet dhe shkoheshin Miami apo ku po do me shkuaj, zgjedhsha aty ku po shkon aty dhe edhe ka qenë me timon kështu edhe kur hishe anash dridh kjo ajo pak me qenë si një iluzion i realitetit. Masnej u kon Operation Wolf, edhe Operation Bear, dy lloj emnave i ka pas, po ne këtu klientat na i thëshim automati. Hakë 47, u kon me pushë kështu edhe. Ka qenë shumë e madhe si videoloj. Edhe për me punu senzori që asoj pushkë sa që është, për me punu senzori për me punu në ekran, nuk mund është direkt në ekran, po ka qenë pasqyre, e pastaj mirroring. Pasqyre a jep ke qatë sinjalin programit atje që ku me vra dikon, a ekrani o kon poshtë. Ekranin e sheshën pasqyre në altë dhe gjyshë. Ajo kon shumë e popularizume, në ashtë dhe vitët e 90 ato sene më konë popularizume ma shumë. Po këtu në veç në loj. Edhe Mortal Kombat-i ka qenë. Mortal Kombat-i është si që ta shenë që jënë Fortnite e këtu atëheru konë Mortal Kombat-i. Kick-off, u konë i loj me futbol, ta shi ki FIFA, shpe matreja. Kick-off, këto lojna që mi përmeni kretë jënë dy dimenzionale, veç ka shë. Ska, këthesa, jo 3D e këto që jënë ta shë. Sa zgjatë shën, a qëfar përvojë është? Mu ishin me zgjatë 3 sekunda, mu ishin me zgjatë 3 orë, më varët prej lojtarit. Po, më varët prej lojtarit. Ka qenë, ajo, si humor, ka qenë qysh me mrit e mretnesha, ose krejt klienta të ishin qysh me mrit e kralica. Ne ishe, po tash mretnesh. Ka stazat e ndryshme, do më thonë 10-15 staza më varët prej lojës, edhe të bëhet e vështirë dhe ma e vështirë. Krejtë u konë puna aty që më të pas shokt të lujtë shëshnia, edhe me të shkru emnin në fund me 3 shkronja, së më ishe ma shumë me 3 shkronja, edhe të ashtjerë të vishin me lujtë ma gjatë që me ja thy rekordin dikush kush është i pari aty. Cëla lujtë u konë, po, kick-off u konë këtu, mas të u konë atletika. Atletika u konë kjo olimpiada, me gjujtë hesën, me këcyjën, krejt i ka me ngajtë. Erë një Iliri është të përmasë edhi klubit, ta është prodhoj në akull për kafiteri, tha, qëre gjishti që shumë ka mesë që ta të imshu atyne, të lujtë, adin. Shumë kujtimet njerëzve njënë këtu, prej këtyjën që ju në rritë. Edhe një tjetër njoni ke me grune vetë edhe me fmi, edhe ishen shumë, e në kështu, adin me zveti që shfolëshin, edhe e gruja tha, e, mërë papa këta, ti lujshë e ta në qatë pushkën qatë je, se qëtu u kona, ja? Ti lujshë në qatë pushkën, ta une me shohë që ta usetë shatë qëtu të këqërsha, ta ty sëmë sheshe, adin simpatia jo, po ta shishin të martumë, adin e kisha rrita jo qëllimin. Skan hi, po, ju në silë që këne për me, për me pa simpatin, a simpatia i habitu në lojit, të mos e këshyrë. Po i thash asaj, paske arri qëllimin për veti e paske bo, mirë, jë martu. A reflektoj ke politika e diplume? A veshë në e me odhru dhe se me kontrodhru dhe se që odhru? Nuk, sa majnë menë une, edhe majnë menë bëllë mirë, se ju më konë non-stop. Krejt familja e mi konë, që tash, biznes familjar. Nuk kemi pas asë një rast. Ne di klubë Prishtinë dhe Mitrovicë kemi punu, kemi punu normal prej mëngjesit dhe mramje, undrojshin në zonësat, kërkoj falja aty në arsimtarve që ju kanë ikë në zonësat prej orës për marë këtu, po ka ndodhë dhe ajo shpesh, po kështu prej nuk kemi pas në diçka në problem që mund me u thonë.
Problemi mai modhe është që rehatia e jonë si familie dhe shumë njerëzve u destabilizu që aty në mars 99-ës, kur prej vitit 98 nuk e di a ju kujtohet apo jo, po ka pas lajme jo sot po kryet, jo nesër po kryet, jo ishin do Rambuje, do që si lajme non-stop. Unë atëri kum pas 23 vjetë. Edhe babi, mami edhe vlau e morën në këtë vizën turistike për Amerikë, për me shku në New York. Edhe nuk u thëshin se thëshin së dikit që ka po bohë, diqy është një farë, jo stabiliteti. Edhe me 17 mars 99, babi, mami edhe vlau shku në si turista New York. Se me pëmduket me 15 mars ka qena i vendimi i Rambujes, edhe tha, hajtë bërë se s'ko kërë që prej kësoj polis di qa o bëhet, tha, po shkojmë, tha, po rrim janë një mujt, tha, dhe po këthejmë, adin. Edhe une Vlora dhe, une Tina, Valentina dhe Vlora me dy motrat, ishim këtu. Punëtor të ishin edhe këtu, në diklu në Prishtina dhe Mitrovicë, edhe hajtë se na tre kujdesim, motra vogullu konë 13 vjeqara atër, Vlora, po une Tina kujdesim për lokale, janë një mujt ditë në shkojmë në Amerikë, babi, mami edhe vlo. Po, babi kështë e ka pasë qikën e qikës aqës. Atje, ajo e që i garancionin edhe ja dhe në vizën, edhe babit edhe mamit edhe vlaut, edhe shkun, si misafir, si turista. Na metëm këtu edhe, po qashtu ke fati, mas një jave fillun bombardimet. Në kemi qenë në Banes, këtu, në Dardani, me 24 mars 99, në ora 6 mramje, në ora 8 kam fillu bombardimet, 8-4 minuta. Në ora 6 mramje është në byllë dhe di klubin Prishtin, edhe kemi folë në telefon me Gani Gjakën, ka qenë bashkëpunëtor i joni shumë i mirë, Mitrovicë. Gani Gjaka, Shërki Magjuni, Ferki Magjuni, shumë Gjema, shumë tjerë që kemi punu bashkë, Besim Nura. Gjysë ma shumë i këtyne kanë qenë drejtora, kështu menajment në Trepqë, po kuri humë masat e dhunë shme, asdi që ka obonë në fillim në dheta, kuri qëtën prej punës, babi i mledhe krejt në Edi Klub, hajde punon një qëtu, me mbajt familjen, në qështu kemi pas, babi i ka punësu, 13 punëtorë në Mitrovicë kanë qenë punësumë aty, e këtu kanë qenë 3 që kanë punu gjatë viteve të 90-a. Edhe umbyllën lokalit, metëm unë me dy motrat në Banes, të papërgaditun, se hajtë me pas përvoj, na i bombardim tjetër dhe tash para përgaditësh. Edhe fillun bombardimet, metëm që aty në Banes, nesët është një furë arena u konëve për para që të më një kurëz, shkoha me blje bukë edhe unë tash me atë procedurë normale, ditore që kemi pasë në shpi, po shkojë në furë, për thëmë, ami dy bukë. Tha, o djallë, tha, kur dilet për shpis, tha, mërët një thes bukë, tha, jo dy bukë, tha, pëshe, tha, një thes, pi edhe nesër i blej tazë. E veç ma ka dhonë thesin me 10 bukë, një thes që shtu e ka qita ashtu, dhe me 10 bukë, ta që ka që kushtu në mora, e edhe shparët ma te kusurin, që u kanë shpe. Hera par që bleva me 10 bukë. Sa jo planifikoj kemi mshelë? Jo, s'planifikoj kemi mshelë, po nuk ish siguri. Që aty tu ble bukë, kushtu një farë, kësi, alarmi, u zbundi, është ta me thonë, një farë alarmi, u lëshua, dhe nuk ish siguri, nuk ish... Edhe e qova bukë në shpim, 5 dit kemi najtë në Banes, dhe rëmi 29 mars, kur edhe u zbrasë në dërtesa. Që në mbasë në dalë në shpim? Hën? A në diku për tjerë me në Banes në dalë në shpim? Jo, ishte... Nuk e kom patu na për zonë, po... Hajtë pëthojmë na për cjeli.
Unë nisëm me kjerë për Maqedoni, na morëm kjerën e Bobit, Opel Ascona, unë me dy motra, edhe me dy kojshi tjerë, edhe tjerë mas neve, edhe për para neve, në mëngjes, në gjasht herët. Më kujtohet të shku për Maqedoni në Lipjan, që aty të Lipjanit, të qajut kryqë Janjevës që është. I kemi te i kalu tenkat, një rend të madhë tenka dhe. Po nuk jemi kohon në atë partë që kemi te i kalu. Mas ten kufi, kur falësha me kojshi sene, po tenki i fundit i kishton te i kaloni, kështu me dora dhe. Mas ne i... Ska pas kjerën e për rrugës, u konë shumë vdekëm, shtu zi. Edhe në Kaçanej, ka tjetu shku, është një shpi si e gurit, shtu, nuk e dija është mo. Edhe që aty ka pas ushtarë, kemi pa, bashkë ushtarë, shtu të ushtrisë Jugoslavisë. Edhe kemi shku në Kufi. Në ora 8, mëngjes, kemi konë në Kufi, në Kosovë, Maqedoni. Edhe kjerën e kemi pas dhezën, hajtë se që tash po dalim, 6-7 kjerën e kemi pas për para. Një javë kemi nejtë në blotës. Që ka qenë që e përbuja në blotës? Me dy motrat. 4 ditë, 3 ditë në fajtë. Po, 4 ditë ka qenë knej në teritorin e Kosovës. Edhe nuk godzëshme edhe së kjerën për mundëzese e fëtoftë të konë. Fillimi e prillit 99-ës. Natën ftohtë, po e kjerë është i hekrit. Edhe motrën këmë pasë dvogëli, 13 vjeçare. Edhe... Tridet kemi nejtë në anën e Kosovës. Së mëshëm edhe e s'kjerin, se me nëzej pak se ftof natën. Kur edhe s'fim kjerin kanë 2-3 natës, shpresojshim që sigurimia, që ka do t'jetë policia, ushtria, janë të flajt, dikun janë ratu. Edhe s'fim kjerin pak vidin, nja 3-4 minuta me fry nëzet. Po me pendrejka nga mëshëshin në haup t'kjerit, kështu nga vishin se terë nuk u shike, edhe vish kur e nishe, bam, edhe nga shë kjerit. Se do shta ka qenë edhe strategjia e tyre, sa ma qetësia që ma letë kontrolohet masa, se kishë shumë kere, na ishim të Kufini, po gjatë ditës më ishim me shëtit të kolonat e kereve atë vedinë. Më kujtohet familja Franklin Sedaj, shoku jam i Vezlis Roberti, ka qenë ashta një 30-40 kere ma për masa atje, gati të sharcemi, që është kjo e betoni që është. E thëjshin që kolona është derin Kaçaneka, ti nuk e di, nuk e kumpa une, po që është të thëjshin. Edhe që më kam lonë për shtypje kur në lanë me shku tutje në zonën neutrale, në mes Kosovës e Maqedonisë, bashkë që e blaca ku, po në që si kam që u kumpo është. Kër në lanë me shku, nuk në lëpën dokumentacion heqë në atë kabinën e Kufinit aty, po ndoshta ju ka ndodhë kër luni letra, diçka që i boni ato vijat 1, 2, 3, 4, edhe 5, kështu edhe. Qashtu me vija, në shkrytën sa njerëz jemi në kerë, na ishim 3, edhe me dorë shkoni. Edhe hynëm, tash në zonën e utrali kemi nejtë edhe 3 dit tjera, do me tonë 7 dit krejt. Më kujtohet aty në zonën e utrali, po ta të regojve që një rast, njerëzve që i njohim këtu në Prishtinë, deshta me përmenë, MC Beka, Bekim Latifi, ish angazhu me kryqin e kuqa, zdi me konë, edhe vjen në 2-3 natës më ka pa të flejtë në kerën e aty. Edhe kërsetën që me këshyri Beka. Qabën Beka, qëtu në lakrishtë, jemi rritë bashkë me. Abdon Tomëll, tash jo, falënderit. Unë konë një sen që aty në zonën e utrale kesh qëmsht, kesh buk me rrush të terën, po s'kesh buk normal, hek ma qitë rrush. Su hajke dhe qyshë, se hajshim kesh urshim, po
Ma shumë kishë si ushim luksas dhe shka tomë. Ma bre uja, ka uja, vla se tomëli dhe në qumështi. Zdi një organizata, zdi kush, nuk e di. Mas ne kemi pas fështirë kur dojshim e marë diçka kur vishin me kamiona, që të ndima prej Maqedonisë në qatë pjesën e Blacës. Qatë i kompi, po na jemi konë me kjerë në altë. Kur vi kena i kamion, vi dil kena i basketbolist para neve aty dhe nuk kësa ta me gjujshin. Nuk më ishim e marë kur gjithë që të vi kena i keksa, na i qka vishin si ndima. Edhe kur i hap ke durë një shqiptarë aty për para, i ma i kap ke krejt për veti. Dhe isha, o vla, o mushe, i rujove që pak se na matë vogël për masëtin. Ka pasë dhe sene pak humori, kështu edhe në pak me relaksu situatën. Edhe... Mas... Ja ishë në Maqedonë me kamion, që pa metët me gjë zonë? Po, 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 zonë neutrale kemi metë se Maqedonia nuk pranoj ke refugjatë. Edhe në të njëjtën kohë, disa ambasadat huja fillun me pranu refugjat për me qunë shtetet treta, ma larkë se Maqedonia, po Maqedonia nuk bëjke marveshje me su, qështë ngoj shaloj me që të në kërë atin. Po, të Maqedonisë, bire u konë edhe Radio Haracina, edhe Shqip ka pas, i kapke. Viteve të nëdhejta, bile radio në kemi pas të furt, antenën e gati jashtë, radio për në i kësë super. Edhe një moment tjetër, na ishim kryesisht shqiptari, patë edhe disot komunitetit romë që i kemi pas nga të Ferizojt, me kombi, pa ata lezet, vëllo, të nasenet me veti, na të pa përgaditun. Bile kënë në kanë ushqy, kanë erë, në jepshim me hongër. Një moment erë një, se arroj kur, erë një prej ambasadës Turqisë. Aty edhe tha, e kemi marveshën me qeverinë Maqedonët që 100 automjete, kolonë me kalu në për Maqedoni, Bulgari edhe me shku në Turqi. Kur nuk e arroj, krejt shqiptarë, edhe që ata arom, edhe ata po shënë shqip. Ashkalin, ashta, se di. Kur janë njësën krejt rrethi, jam me full turqisht? Ta shuë, ku jam, që a undru? Janë njësën me full turqisht, i shkryshin numrin, tabelin e kjerit, të jam i mbjemin, ta tja për shkru, ta shkru, ta shkru, ta shkru, që ka me full turqisht, ta shkru, dalë Maqedoni, qëtu nëse kemi fat nuk bashku me familjen, ose ata me orë në shkup, ose na me shku njërë, njona, se menën se kemi pas me dalë për këtuit. Kishim jetë normali. Edhe mas kure bënën në ato 100 kjerë, unë nuk u shkrua me motrën heqë në atë listë. Mas të qeveria Maqedonisë e kishë injëru edhe ato, do me tonë e kishë anullu që atë kjense marveshje. Nëjse, u rikëtyn këta u bënë këtë shqiptarë, me njerë. Nështë e ronë dhe qka orëtë, po qështu realitetë këtë, që aty më ka ndodhë parasyve. Kjerë jo nuk dheske u preshdi qka. Opel, dizel, normal, është sen mbrojtës e shqiptarit, dizeli se hargjën pak. Nuk dheske edhe e shtytëm kjerën, tash thojshë a kur dali Maqedoni, bile e tërhjekim me nëj kjerë tjetër ati shka dhe në shkup, nëse zgjim kërkun ku me flejt, që ta kemi kull në bikok, s'ka tjetër, duhet tash mu gjithë në situatën e re. Pa me ndume najherë që në ndodhë njëtë. Aty u kone dhe një shoki jemi ka vdek në të nonë tërë mas luftës në ndeshi këtu të Gjevde Doda, të katedralja, Albert Coka. Nona vetë shkoj me një shpi, aty kur kemë, kjo ka qenë bashkë në zonë neutrale. Edhe gjeti milë, edhe bunarë. E nëzeri ujen me milë, bëjke diçka që aty edhe druke, shporeti druve aty, e dheze edhe bëjke veç që shme tome palacin ka kërc-kërc. Veqë që të ka të brumen edhe feje tash haje që ato, adin pak me kryp, milë kryp uj. Edhe Alberti një moment, djali mirë shumë u konë, në ta, e mëret, aje ka pas babën këse Ministrinë Arsimit
sistemit paralel, u kon inspektor i arsimit. Edhe tha, edhe e shtyshin mujnë me mujnë, diqysh, edhe më për shokt mire kum pas, non stop bashkë kemi kon. Unë e aje edhe drilon shola, i artë fotën e kam pas qëtë në kuris, djallin Naim Shales. Edhe tha, Albir, tha e mëre, ta, ju tha, lokale, jetë mirë, tha unë e babën inspektor, tha, këtu jemi njëjtë. Tha shpo jemi kon edhe atje njëjtë, bre, mas jemi kon shokt mirë, s'ka lidhët qështë kemi pas, na i kemi kon njëjtë. Jo, e tha, pëmenoj kushtet familjare, do me thonë, në qatë moment, që aty s'ka pas të pasën dvarfën. S'ka pas, ka, jem kon krejt njëjtë. Edhe nona Albert në ushqeke neve me që ato buka, zvedi shumë e thonë, aty. Dole me kalum kufinin e shtytëm kjerën, dole ma nej, kur si këmë tregu që të përvoja. Asë njëherë, si këmë tregu. Edhe, unë e këmë pas një ndeshje me kërë në vitin 97 të rethi tash, po se të utkryqin spitalit dhe prej atyrit asë njëherë s'këmë vëzit mo, njëtë. Edhe pse s'ka qenë foja jamët. Edhe që aty kur dullëm prej kufinit të anej, një djallë i gjatë, djallë i ri, kështu i veshën krejt bardë, që më perë, asë pletenica, me pejë që janë atë gjemperat, i veshën mirë, djallë, Mercedesin e barë të madhë, së di me modele, po Mercedesin madhë. Tha spodhes, tha spodhes, tha shpekqyri shtu na i kombi, adikon, tha shmë na tërjek dhe i shkup. Tha e hapi gepekin e Mercedesit ti e qiti atë sojlën, atë tërheqësën. Tha që e lidhe, tha shja, në këtë kërë s'pe lidhe, aj, shumë i shtrejtë, u do ke kjeru është. I Maqedonisaj. Po unë nuk e njësha, ma vonë e njofta kush është, ma vonë, mas një një muje e kumë ditë kush është. Edhe ushtri, me që ato tesha të bardha, ushtri në tokë e lidhe në opelin tonë, edhe në kjerën e vetë, ta hecë. Motra tina hezitoj ke me ukone tërhekun, se tha, kur së këmë bo këtë punë, i më shoj këti kjerën, nuk di. Edhe që ato e këmë thuj atë betimin për mësë me vozitë, dhe që ta është dhe në ditën e sot me asë njëherë së këmë vozitë, veç që ato e. Një shkërë sot gjopë, atë dhe imamit. Edhe asë njëherë së këmë vozitë prej atëherë, veç që ato e këmë thuj atë betimin të emë, kur më ka tërhekaj. Hesh, kur asë njëherë, hesh, veç që atë ditë që e këmë bajtë drejtimin e kjerit tonë dhe një shkupë. Shkum aty, hynëm të një automekanik në hyrje të shkupit, edhe numrin e telefonit të Amerikës nuk e kom pasën letër se desha ku që ka nëndodhë dhe sa shkojmë kufi, ku shkojmë, që a bodhë, nuk e desha. Një numër Amerikan me gjithë të isha mos për ma merë i nati, aj që më nalë, ku që o kjo numër, menimet, shkojshin gjithë ka. Edhe që atë numër telefonit e kumë mësu përmesh këtu në Prishtinë edhe kumë përmesh, e kumë përsërit një ofë edhe në kufi që për me pasë ma mu kujtu. E kumë tirë familjen atje prej që ati automekaniku edhe ata e kanë jënë konë ndjeni që jemi mirë, jemi në Maqedoni. Mas një mujë kumë shku me një shok të fshatë, po, refugjatë kemi qenë fshatën Studenishan shkupit, 18 km për shkupit, edhe me një shok temin, i cili ka ndru jetë para një mujë, Ismet Aliu, shku me Sarajt shkupit, është një lagja atje, shqiptar shko shumë, edhe që aty me një kafeteri, me shok që atë person, mas një mujë që keshë Maqedoni, po shok që atë person ullën, dytëri tavolina ma aneje dhe i thash Ismet, i thash Ismet, ku shë qaj njeri? Tha qa po të vynë? Tha qështu të regova që nga ka tërhek dhe në shkup? Tha është ta Enver Idrizi. Zhaglot vandomi shqiptarë. Nashta i dini, Enver Idrizi, karatisti. I njoftun, po që unë se kum njoft. Edhe shkova i folja, ju prezentova, tha po, po më kujtohesh. E, mas ne e Enver Idrizi hopi një diskotek në Gjermani, na ishim New York, erdhë New York me organizu kësi mbramje, ma vonë do të kjoj, kumë pas një radio, Radio Melosi në New York,
që i kom ndihmu me marketing, me këtë, metëm si shok, për ne tërhegnet kërë që më qëlloj që aty, po halo kom kontakte me, me emberin, shumë njeri mirë është. S'po ku përvoja ja me to. Po me IOM-in, International Organization for Migration. Ne jemi kohë në student që janë Shkupët me, me motrat, une me dy motra, edhe babi, mami, unë kohë edhe vlaj, unë kohë atje, në organizatën IRC, International Rescue Committee, e cila ka bo këtë dokumentacionin e këto për refugjat për ma në Amerikë. Edhe atje na kanë lajmëru në IRC, edhe mas ne i kemi qenë, po mdokët, në aeroplanin e 2-3, shtu që kemi shku në maj, në maj vitit 99. Në student që janë Shkupi, du me cek ta që jemi ko në shpine plakut Katunit, u ko në Osman Atullahu, Osman Gjemali, halo është gjallë, me 3 djemë, kemi kontakte, shkojmë, vim shumë shpesh. Jemi familje, nuk e, një muaj e gjysë jemi kohën aty, po si me kohën 10 vjetë. Kemi kalu shumë mirë, edhe hala kaloj mirë. Edhe mas nej me një sala universale është në Shkup. Na thyrën telefon në ora 12 ditës, ta në ora 5 me kohën sala universale. Su ti po shkojnë Prishtinë për shtrive, ka dalë se 4 orë, në dishvish 5. Edhe Shkum aty, disa autobusa, na qunë në aeroport, nuk kemi hyrë në check-in e kështu në aeroport, po direkt në pistë. Kanë qenë do dyrë me tela kështu, më kujtohet, në mrami. Prej 5 ka pas mundi specialës universale, në 8 unë nësëm 9 kemë në aeroport. Edhe ka qenë fluturim qarterëve. Je hyrë një autobus plëtë shqiptarëve, një aeroplan plëtë shqiptarëve, një përvojnë krejtë ndryshë. 300 shqiptarë në aeroplan. Po mirë, u konë në kështu krejtë gëzushëm, krejtë sëshëm... Une, bile për veti, nuk e besesha që jëmë të shku. Edhe... Me qatë aeroplan qartër, më kujtohet një sen që kur qelen qatë dyrë që hirën na, ka pas ushtarë Amerikanë, të që për mësë me shku tash, na si refugjat me hitash në për aeroport, aty në për pista, dhe konë i farë kanali kështu, me ushtarë, cilë t'ju në konë t'u përshëndetje, kështu, edhe drejten në shkallë të aeroplanit. Edhe kemi shku New York, kemi, ka qenë fluturim përmes Dublinit, Irlandës, aty kemi në Alpak, edhe mas të në New York. Qështu kemi shku me 15... Me qëfar ideje, me ideje që po këtë jene, a që kemi në ajtë? Nuk e dishim, s'ka pas ide qartë. Ta të regoj edhe një send vogën në fshat aty në Studeniqan, ju në kohën dy kafeteri kështu, njona u kohën e PDSH, PPD, dukë partija ta atje, e unë rrishan të dyjat, se s'do isha me kryu përqari si refugjat. Edhe i pamja dy kamion me blokat kush kështu, me tullat, për shpia, me ndërtu. Edhe i thash që ti ismetit, shokët tem, thash ismet qka, e në ta bloka. Ata të shkolla naltë në kodër, ta ja kemi ministra mi bo shpijat për refugjat, ta këtu e një 15 vjetë, ta mas të këshyrim, ta nashta këthejnë e dikur në Kosovë. Qështu, do me thonë, në qatë kohë nuk ka pas nëj idet kjo arë se qka kome ndodhë mas një muja apo mas një vjetë, nuk u ditë, nuk e kemi ditë. Na kemi shku në Amerikë, jemi taku me babin, mamin edhe vlonë, e kemi marë një banes me qiron Bronx, edhe ka fillu jeta dyshur si mënyrë spontane, po hajde dhe pak, hajde dhe pak. Kur u kry lufta, unë për shembull me 4 gusht ju më kthy, unë, ju më kthy këtu, se fillova atje me punu, bile kryva një farë kurs e gjuhës angleze në Marymount College, në Manhattan. Deshe për në ndjerë, familje? Po, deshim, Tina ka ditë, motra. Motra ka ditë, vlau ka ditë, si 2-3 vjeçar dhe motra vogël. Unë e disha me marrë vesh. Po lidhë se do më tonë gramatikë nuk e kisha kërkonë edhe së më isha me e folë. Më shprej. Po hinu me një kurs aty në Marymount College në Manhattan, ku a i mësusi,
kryeqeni i Ukrainës, tha që kush e mëson për 2 javë mas mirë të anglishtën, që tu ka me hynë punë në Marymount College si administrator, por me registru studenta 3. Nëse jina unë në punë, se marë mrapse, sërbesht e shqipe, gjyshyshe qitësha, aty nuk më vike marë tash pëmësoj. Edhe në fund mas 2 javëve, prej që aty në nëzonsve, unë e falësha mas mirë anglishtën. Edhe aty ku më punu, po me 4 gushtë nuk theva në Kosovë, unë vetë, jo familia. E familia tha që 7 vjen. Fillova punën në UNMIK, stacion policor numër 1 te Bororamizi, aty që është. Palati i rinisë dhe sporteve, Adem Jashari tash. Bororamizi njohim krejt. Në të dysh, që aty fillova me punu si përkthys prej 1999 deri me 26 prill vitit 2000, ku kërcnova prej atyne që i intervistojshin policia, edhe mas ne shkova prapë në Amerikë. Po, edhe babi mami erdhi në 7, vllau motra fillun shkollën atje, po me idejnë për me orë në gjysmëtorin e dytë, ose verën e 2000-s këtu. Po, që atër ka qenë këtu liri anarkike. Liri, së përdi që me tonë, liri shumë, liri mirë, po nuk sigurit familjes në ashtë ta mëj me tonë që s'ka mujtë njeri shumë e pasë. E kështu që kur menon për familjet, unë nalë, veç edhe pak të rrisë që tu, mas të i këthejmë. Kur të rrëm edhe pak vjetë pas viti, fillojnë edhe obligimet ditore, jetësore atje dhe mësorë dhe qysh me jetu me një vend tjetër.